Person edit agenda de... No. Person edit... Cioè, hai dato a foto io? Io? Niente, tre. Person edit! Can you do you want to hear more shumë zera se ka? Baby bear! Edhe le t'ju atregoj se si është gjendja. Mirë se keni arë në një tjetër video në këtë kanal. Apo e thash njerë? E thash njerë. Hajde i herë. Përshëndetit gjithë, mirë se erdhe në një tjetër video në kanalin tim. E kam nisur pa plan kështu me ka shumë zëra. Po, më vjen mirë, sepse keni kuptuar që në këtë video do t'jemi shumë persona, vetëm vajza, sigurisht. Sot është një mbrëmje vetëm me vajza shumë bukura, me vajzat kombinuara njësoj, që unë i kam këtu në shtëpi, janë ngritur, po bëjnë parat, hajdeni me mua. Hello! Përshëndetit e gjithëve! I kam edhe sot në këtë video vajzat këtu, janë në shtëpin time, do t'flën me mua. Edhe, me këtë tjetër do t'flën ju sot? Eva! Eva! Qëpa po bën e dashur? U bën pak gati për video. E, di pak këto, thua edhe njëherë. Okej, tu, ku dhe? Pak këto. U bën pak gati për video. Edhe njëherë? U bën pak gati për video! Edhe njëherë, o këto se di të zërim, ha? Një, dhe të pri. Eva! U bën pak gati për video. Shumë mirë, edhe... Sa është orë? Ora është 12 i natë. Po, mirë Eva, po ju, fëmi të nderuar, qëfar bëni? Presin, orën 12 i natë. Të bëjmë video. E keni parë që ne jemi veshur njësoj, unë edhe Stacy kemi të njëtë ngjyrë, po Eva ka ngjyrën portokalli dhe Eleni ka ngjyrën mente. Kemi të njëtat kostume, edhe jemi bërë kësho meqi-meqi. Të folë për modë. Në fillim këto kostume i ka blerë Stacy me Elenin, edhe ne ju kemi kopjuar. Shikon ti? Nuk është mirë, okej, letë filloj festa njërë. Sot do t'i tërgojmë në këtë videos. Rritë prisin. Evo, ku jo gru? Këtu jo. Sot do t'ju tregojmë në këtë video se qëfar do t'bëjmë ne të katërta nga sot edhe dhe i nesër. Uroj shumë që mos t'i zërgjumi direkt sa po unë t'bëll kamerën edhe t'përgatitem për skenën tjetër. Uroj të jenë aktive edhe kjo video të dali sa më e bukur për juve. Kështu që, fillojmë. Fillojmë. One hour later. Një orë më vonë, Eva në zëri gjumi. Eva qohë se kemi për të vënë këto gjëra kështë të bukura. Hajde Eva dhe aty na i ke lënë gjupa të Eva. Nuk është pja ime, është pja jote. Po mi, aty janë gjupa të juaj. Mi që më keni zaftuar shqip. Kështë rico, se kështë joti. Që u ka hi për si për kërën. Që u shkërë. A e mërë një vërshgjë se për që po qeshën në këtë video? Ju lutem ule një zërin në televizorit. Tani, e ngrito me Eva në kemi cilë këtu, bashkë me Stacyn edhe me Elenin. Edhe do të vendosim këto gjërat, i shikoni besoj. I kemi në dizenjë të ndryshme. Këto janë dekor për pjesën e syve edhe pjesën e balit, në përgjithsi do me thëmë për fytyrën. Ka edhe për trupin, po ne kemi marrë vetëm për fytyrën sot edhe do fillojmë t'i vendosim, tani. Jeni gati? Do t'na një pasqyrë. Po, do marrë një pasqyrë. Wow! Wow! Glow in the dark, si duhet shkëllësi? Shkëllqenë në nërësirë. Po, këto janë fosforeshente. Hajde t'ua vendosim gocave një, përse e vendosim ne. Okej, po marrë edhe, ka marrë edhe një pasqyrë. Ka vëmë që t'mon të shikojmë vërtën tonë. Wow, sa bukur! Qa ku gëzell? Vendosim prapë. Vendosim edhe anën tjetër të Eleni. Pritë Eleni? Sa bukur! Edhe të shkanë shumë me sy, ka thot pak Elen? Brava, wow! Se i benisima! Vërë janë balë! Okej. Wow, dy! Hajde Elen, hajde të?
Jo, jo, edhe nga mesi, s'ka problem. Prit, ktheu, dy. Nga në tjetër? Titi. Bravo, sa bukur. Oke, ta gëzosh. Rada ime tani. Rada Stacy-t. Unë kam si indiane, do të vej dy, një poshtë syt, edhe një në ballë. E ke dhe të balli, ne të dy e kemi një soj. Edhe unë e kam si Stacy. Iku një këshu gur, këshu shumë. Ja, kjo është modeli, nuk e di sa duket. Hajde Stacy, afro pak. Wow. Mra pa do të qikojme si janë pa dritë. Po, se si duken pa dritë. Se u pak ta shikoj fytyrën? Shumë të bukura. Edhe këto i kemi blerë këtu në Tiranë, te një dyqan që e njihni të gjithë. Do e veshtjeve tani? Po. Rada jote. Nuk do sheshim shumë, pse po sheshim shumë, heshim. Mua janë të ma heshim. Eva, na e trego pak nga afër se ke shumë pak. Po, këtu tek pjesa e syve brenda dhe mbi vetë. Mbi vetë, por ishin një nga një dhe ishte shumë e lodhshme. Okej, tani është rada ime. Po. Yeah. Ulu stres mbi tavolinën aty. E ka tutë kulkoja? Tani është rada ime. Ulu atë si skuqje. Okej, jemi gati. Wow! Sa interesante. Këto ishin edhe dekoret e fytyrës, tani vazhdojmë me pjesën tjetër. Hajde me ne. Na ndihni. Para se të vazhdojmë me pjesën tjetër, ju tregoj gjendjen këtu, kjo është pasqyra. E di që do më pyesni se çfarë janë këto. Këto janë ato që ne kemi vendosur në fytyrë, edhe kushtonin vetëm 1400 lek ose 120 lek ose 1 euro. Edhe ne morëm 4 copë. Tani të mbledhim këto, edhe të vazhdojmë. Tjerim plera. Tani kemi momentin e karaokes. Po. Do këndojmë karaoke, po si do ta bëjmë? Gjithë se cila do zgjedhë një këngë? Po, në radhë. Po. Se cila këngë në vetë. Oke, keni një këngë preferuar? Unë po. Oke, edhe unë kam një qindi fjalet. Kur të filloj para? Unë! Fillon performancën? Eleni! Vazhdo! Bravo Eleni, bravo, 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 bravo. Performanca e Elenit ishte super alegri. Nuk e di nëse keni mundur ta dëgjoni dot gjithën, po besoj se unë do i kem futur këngë se nuk e kam parë akoma editimin në këtë moment. Që të mos kemi probleme me copyrightin, ti ku e kishe mikrofonin? Këtu. Shumë mirë. Të shikojmë tani kush jo. Stacy-n. Jo, do fusim Evan tani, një e për një e madhe. Stes, ok? Nuk për ditë, është? No! Shumë bukur, ne ulemi atje, ndjekim performancën. Daj, që fajnë e vërë? Ok. Amal me tira, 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 Stacy! Tani është rada ime, jam të zjedh këngën, tani dhe qikoni. Si quhet kënga Stacy? Adesso mi diverto, është italiane. Ok, jepi, go. Ku e kemi Alegrin? Guys, hecni, që fa për bëni aty? Tony! Yeah! Du pak support. Bravo, fillojmë. Në kapënë? Po, dukesh, kështu që të dua alegrë. O, të t'i kërë i t'i diceva, në në qëra fërë. O, kë alegria! O, mamma, come bello, adesso mi diverto. E per mio passato, giuro, non mi perdo, e lo tengo stretto. Shumë falimderi për mbështetje. Brava. Tani! Hajde! Rada e të shumë priturës! A di sa kalon s'ken? Mere, është rada ime. E mikrofonio. Okej, unë do gjej me qënë se ju keni vendosur vetëm këngë shqip. Italisht. Oh, sorry! Okej, me qënë se ju keni vendosur vetëm këngë italisht, unë do ju vendos një këngë shqip.
Sepse mënyra më e mirë të dashur nxënës për të mësuar gjuhën shqipe është duke kënduar shqip. Okej. Dhe fillon e madhja e të mëdhenjëve. Kompania Adisa, support, dua support. Eleni, griu. S'ka zë. Ka fillu kjo këndon, po në ka zë. Ndra, ndra atë tjetërën. Oh no! E ja në dasë me ja, ku vesti në tjera. Okej, tani po mendoj që të bëj një përzgjedhje tjetër, që do jetë një valle, dua që vajzat kërcejnë një valle tradicionale shqiptare. A e keni ide me valle? Po. Po. E keni? Okej. Okej, keni kërcyer më përpara? Po, në dasëm. Okej, shumë mirë, kështu që jeni të përgatitur, do e shijoni edhe fillojmë. Okej, hajde. Kjo të tropojanë të? Jo, jo, vjetë të ti. Këponin. Po, jo, jo, vjetë të valle kosovare. Seriozisht? Po, vjetë. Se të lëviz dhe më një vjetë. Po, kjo së shas... Gati, regjia? Fillar. Dhe shtoni? Okej, provojmë, hajde mërë tjetë. Hive, aleluja, ime, hive, aleluja. Kjo ishte performanca e Jon, na tregoni poshtë në komente se cila ju ka pëlqyer më shumë, po jam e sigur që të katërt ta kanë qenë fani. Edhe ne jemi knaqër shumë, uroj të kemi knaqër edhe juve. Dhe jemi lodhur. Edhe jemi lodhur, me zi përmarin frym. Tani që do bëjmë, nga tregoni pak. Ju do dy bukuroshet këtu. Një trend nga TikToko, Aiko Aiko. E... My bestie, your bestie. Na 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 na. Okej, shikoni pra pas kenat. Shikoni pra pas kenat. Vazhdojme? Yes. Hajde. My bestie, your bestie. Snake on by the fire. Edhe njerë, e përsërisim prap. E nga trovon. Ik në ju se ju futeni më vëndë, mos u fusni me vëvënes. Ne futemi më vëndë në skem. Jo, besti. Jo, futa vëndë. Jo, vëndë. Se kisha mëndë. Edhe unë se kisha mëndë. Unë po mendoja se tha i lini kam vapë si ta fresore. Se filaj. Okej, këto ishin një pjesë e prabaskenave tona, i vendosa me muzikë që të mos kisha probleme me copyrightin, si më thash edhe më përpara. Tani, Kalamaja, është ora 2:10 minuta. Do flëm. Do flëm, edhe vajzat janë për rrugë nesër. Unë tani, si zonjë e mirë shtëpie që jam, do bëj punë, do ju shtrej krevatet vajzave, edhe Evës gjithashtu. Kështu që ju themi natën, edhe shihemi për një sekond në ditën tjetër. Natën. Natën. Mirëmëngjes! Edhe përsëri, jam unë. Në fraksion sekondë ti ka trapa do jemi prapë. Hajde ikimi. Ikom tani me vërtet. Mirëmëngjesi nga ne të treja. Jemi sapo zgjuar nga gjumi. Kemi marr pak veten, vërtet mbrëm ka qenë shumë natë e gjatë. Si keni fjetur një herë? Shumë mirë. Shumë mirë. Rehat? Po. Okej, okay. Ti je zgjuar e fundit, edhe ne themi kot mirë mëngjesi, se sa është ora, Stacy? Ora është 13:10 minuta. Po, është ora 1:10, shu që ju themi mirë dreka. Tani, që do bëjmë? Do bëjmë kolacione. Po. Po, si që shikoni, që do bëjmë? Eva është Eva. Nuk është Eva. Nuk e kemi Evën, sepse Eva u zgjua shpejt, do me thënë jo shpejt, Eva u zgjua në orë 11, po kishte punë me nipin. Duhet ishte aty, kështu që iku, edhe tha ju puth fort e ju përqafoj shumë, tha. Edhe ne të puth. Edhe ju uroj rrugë të mbar. Faleminderit. Jemi kënaqur dje edhe me Evën. Po sigurisht edhe Evën do ta kemi në video tjera të kanalit, po sot ishte e detyruar të ikte. Ne tani kështu të treja bashk do bëhemi të bukur edhe do vazhdojmë ditën, po në fillim shkojmë të lajmë dhëmbët. Po. Edhe të bëjmë çik make-up unë. Juve jeni të bukura vetë, kështu që çohemi nga krevati. Po, hajdeni. Jemi gati, si që shikoni, kemi veshur sërish kostumet, edhe dje, edhe sot, do me thënë në të gjithë video ne jemi me të njëtat kostume, me të njëtin kombinim, sepse vajzat kishin shëndet, fjallë e vërtet,
Vetëm bijamat me vete. Shëndet, fjallë vërtet. Lëshoja, Elen. Bërë, pju. Është më mirë për shëndetin. Okej. Dhe, dhe kishim vetëm bijam. Salute. Bravo. Salute. Po thëja që vajzat kishin vetëm bijamet me vete edhe kostumet do t'i kemi nga filimi vitës edhe deri në fund, kështu që mos na thoni fjallë jo të mira. Atëherë dalim, kështu si që jemi, kemi marrë edhe laptopin, edhe si kamerën. Si YouTube-a vërteta. Po, do editojmë, do rregullojmë që nxjerrim videon për juve edhe gjëja parë që do të bëjmë tani direkt, do shkojmë të hajmë mëngjesin. Ikim? Ikim, po. Okej, okay, hajt një minutë. Bravo. Është ora 2:20 dhe ne vazhdojmë të themi mirë mëngjes. Koha sot qen ka shumë e bukur, ka shumë diell, edhe di si po më duket mua Mauricio si një familje me fëmijë. Qen ka bukur kështu kur ke edhe fëmijët me vete, sidomos kur fëmijët janë të rritur edhe vishen vet, lahen vet, tregullojnë edhe krevatin, qen ka shumë mirë. Kur i ke gati. Kur janë të vegjël nuk e di se si është, ndoshta është më e lodhshme. Po unë po knaqem. Po knaqeni ju? Shumë. Kemi arritur në destinacion, hajde të zbresim. Erdhëm te lokali, ne duke qenë se është shumë vonë, nuk gjetëm dot petulla për mëngjes, por të ham drekën. Okej? E kemi mbaruar drekën edhe? Po, tani kemi marrë ambëlsiren, kemi marrë dy profiterole. Po, profiterole. Okay. Dhe ne të provojmë. Kemi marrë dy se unë dhe Stacy do ham bashkë me që është kaq e madhe. E vërtetë. Elen, ti do të ambarosh dot? Do, nuk e di. Okej, okay, provoj një herë. O, Bia! Me qau, të lutë. Qau! Përshëndeti, Chris. Hyra në shtëpi tani, vajzat ikën se ju a thash që sot është dita fundit që ishin në Tiranë, edhe tani nga një shtëpi që ishte më shumë zhurmë, më shumë atmosferë, e kam shtëpinë komplet bosh, edhe kjo është gjë shumë e keqe, edhe më mërzit, po gjithsesi jam shumë e lumtur që kam njohur njerëz kaq të mirë, kam njohur një familje të mrekullueshme siç ishte familja e Stacy-t edhe Elenit. Ishte hera parë që takoheshim, por e keni parë nga videot që kemi gjuar disa video që jemi takuar shumë shpesh edhe vërtet ka qenë një marrëdhënie që u ndërtua kështu si njohje nga YouTube-i, po pastaj ty të mban lidhur respekti, të bën ti takosh sërish ajo energjia e mirë që ata të përcjellin, edhe mbi të gjitha fakti që janë një familje e mrekullueshme, një familje që investon aq shumë kohë tek fëmijët edhe i ndjek ata në ëndra në dëshirat e tyre duke u përpjekur që të bëjmë më të mirën për ta, edhe sigurisht kjo gjë, kjo përpjekje qoftë prindërve, qoftë edhe fëmijëve që unë brëm kisha Stacy-n këtu dhe ajo ka edituar deri në tretën natës, sigurisht që shpërblehet, edhe le t'i mbështesim edhe ne, edhe ju që më ndiqni mua, mund t'i ndiqni në kanalin e tyre të YouTube-it, sepse janë e ardhmja, edhe janë nëngjë mbi të gjitha, kështu që të mos ta kërsejmë as subscribe edhe as like në kanalin e tyre, po edhe një subscribe këtu te kanali im, sepse vërtet YouTube-i është një punë shumë e bukur, por është një punë që do shumë punë, më besoni për këtë, do shumë energji të mirë edhe do orë pa fund editimi që është edhe pjesa, një nga pjesët më të vështira. Tani unë do ulem pak se vërtet jam mërzitur, do ulem të editoj, do përpiqem të largoj mendjen edhe të jap pak ditës një rjedh tjetër, të mësojmë që jam vetëm sot, nuk do të jenë më vajzat këtu në shtëpi, nuk do të jemi kështu gjithkohës në lëvizje edhe duke u takuar me njerëz, duke dalë jashtë, po sigurisht
që do të jemi pak më të mbledhur në shtëpi, edhe do t'ju marr pastaj në vazhdim të ditës së sotme ose të nesërme.